Përse shqiptarët vrasin gratë? Nga Sebjalla. Tre fëmijë jetim, 30 vjeçë ishte. 13 thika janë ngulur në trup. 3 minuta për t'ia marrë shpirtin dhe 30 vite demokraci dhe liri për të vrarë gratë. Ky ishte fundi jetës së trazuar të 30 vjeçares Merushe Azizi, nga fshati Roskovec i Fierit. Faji mbeti me të, turpi po ashtu. Bashkë me grushtet e dheut që ja hodhën edhe ata që i hodhën palët në jetë. Fëmijët e Merushes ishin në varrim, pa e ditur se po përcillnin nënën andej ku nuk mund të kthehet më. Janë aq të mitur sa i gëzonin vetëm ngjyrave të luleve që mbanin në tuar. Vjehti e vrau këtë grua të përdal, që ja prishi mendjen djalit të shtëpisë, i cili sot jeton dhe nuk dihet me apo pa breng, sepse gruan që e mbante në krevat natën dhe e mbyllte me çelës ditën, ja vrau babai i tij. Hiret e Merushes dhe u doi tres, ndërsa hiri në syt tan, turp mëdhenjt nga opinioni dhe mentaliteti i rritur ndër preza, vështirë se do e heq kush. Ligji jo, frika as për fare. Shteti e komuniteti, hiq. Po as deti se lan qaku në një kruaje. Vdiq sepse e vran. Kush e vrau? Krimineli gjakftoht. Jo. Gjevahir Hoxha nuk ishte i tillë. Një vrasës i sprovuar pa ndërgjegje nuk vret veten. Po edhe Gjevahirin e vran. E vrau opinioni i fshatit ku jetuan kandidati apërnuse dhe kandidati për vjerr. I vran idealistët e një familje të kulluar që duhet të marrin një virgjeresh për grua. Në mos qoftë e tillë, të paktën fshatit mos e di. Fqinjit mos e ketë përfolur. E shoqënia e bardhakut mos ja përgojoi pikën e gjakut të dal dikur në himelin e saj. Disa qajnë e thonë sa gjunah. Të tjerë justifikojnë njërin apo tjetrin që do japin llogari në botën e përtejme. Ne, të jetueshmit, do rrim e do shohim. Do presim ditën kur një tjetër grua do të vritet për nder, për turp apo për xhelozi. E pas xhelozisë do të vijë ndonjë vaki, pasioni i krimit. Drama kishte kohë që shkruhej, pa u vënë ende në skenë. Merushe Azizi, për hir të dashurisë, çdoi jo pak u la tre fëmijë që kishte me burrin e parë dhe shkoi të bashkëtonte me Fation Hoxhën. Edhe ky la gruan me djalin dhe nisi një dashuri mbase me shumë pasion. Ai la, ajo la dhe të dy për muaj të tërë grindeshin e shfryn me familjarët e tyre. Gjevahiri nuk duronte më. Disa herë kishte shkuar policia në Roskovec për të shuar Shernajën bab bir dhe në mes ishte Merushja. Fationi ja gjeti zgjidhjen, duke e kyçur me çelës brenda në dhomë gjatë ditës dhe pasi kthehej nga puna, i jepte lirin kësaj konkubine moderne. Dita e fundit e liris për të mos mbyllur me çelës, por e mbyllur në arkivol, erdhi më datë 12 të këtij viti. Ulurimet e Merushes dëgjoheshin në të gjithë fshatin teksa vjehri e qëllonte me thik. Shumë pan pragun e shtëpisë së tyre dhe nuk ndërhyn derisa ajo tha shpirt. Edhe autorin e krimit, Gjevahirin, nuk e ndalën ndërsa rrethoi qafën militar duke i dhënë vetes vdekjen e mundimshme. Sa për mort, dim të qajmë. Dim edhe të dukemi mirë në përkamera televizionesh për të treguar si ishte puna. Vjehra e Merushes, që kur se pranoi për nuse djali, dha një element interviste teksa mbante në tuar leckën e dyshemes me gjakun e 30 vjeçares. Rëndësi ka që kur të vinë njerëzia për ngushëllim, shtëpia të vihet akull. Turpi madh me ta gjetur rrëmujen. Kush e di ç'thon bota? Një vjen për të qarë, 100 për të parë. Ajo u bë sebeb që aprishi mendjen Fationit, thon disa. Ajo. As emri nuk ja përmendën të res. Nga përbusja, turpi, mlefi e mentaliteti. Të vërtetën, Merushja dhe Gjevahiri e morën arkivol. Pse linde vajz? Edhe ky danoç djal, qefli i madh, thuhet për të. Bën qef qerataj me shumë femra. Ka xhepin plot pare, makinën sa një bina. Po gruaja, pse nuk quhet danoçe? Por kurv. Të dy lindin nga një mitër. Njëri me organ mashkulli e tjetra femra. Të dy qansa po erdhën. Dikush u ngushëllua, ëse edhe vajza të mira janë. Por e mira të mirave, do të qete ishte mashkull për dy fek. E në mos për dy fek, sa për i prodhim njerëzor, pa çka se rrit tër ditën kot në klubin më të afërt, e nuk prodhon asgjë, por sërish ai është mashkull. Ku fëmijët që lind, dalin vajza, derisa të qëllosh në djal, nuk ndalen. Në vijoftë seria e vajzave, ka një zgjidhje. Plagët e moçme thonin se po t'i vije vajzës emrin Sose, fund, tjetri do t'ishte mashkull. E në mos dalt, puri ndonjëherë u rrën te gruan. Ajo e kishte fajn, pa e kuptuar kur se kromozomi i gjinis vjen pikërisht nga ai, mashkulli. Merushes ja sosën ditët, por do t'jetonte po t'ishte e jashme. Imagjinoni Fationin që jeton emigrant diku. Nga interesi apo edhe dashuria, ai mund t'ishte lidhur në bashkëtes me një të huaj, me tre apo më shumë fëmijë, që mund ta kishte martesën e disat. Së pari, askush nuk do e merrte vesh se ç'po bënte andej nga bota e qytetruar. Po edhe nëse dikush do përshpëriste, faqe do i vihej. Kush e di sa lek ka ajo, ndaj e ka marr. Fundja mirë ka bër. Tek leku po,
Ai e qënë ujnë për pjetë. Nuk është u di që nëse Mirusha do t'ishte e jashme, mund të prite e menderin nga prindrit e Fationit në vizitën pak ditore. A është në regullë quni, a i ka letrat, legët po e po, e po e shëh jetën andej, ka që mjaftojnë. Për më shumë, fshati nuk e di që ajo ka disa fëmijë, që ka bërë në jetë atë që dëshira e ka yshtur, të gjithë të lumtur nga ky mort. Fshati e shpëtoi nderin, shoqëria jonë, si një fshat i madh e rifitoi të drejtën për të komentuar kudo që jepet mundësia. Në të shumtën e rasteve, përgjej se bëhet viktima, më pak autori dhe disi bashkëtuesi i Merushës. Ajo iku, bashkë me atë që i mori jetën. Të pakten, kur fëmijët e saj të mitur të rriten, të jetë fshirë mentaliteti se gruaja që fut sherrin duhet vrarë. Tani është koha që të gjithë të hedhin dhembi arkivol. Sa Mirusha ka ky vend? Përse u linde vajzë?